Shet medaljen për të paguar operacionin e zemrës së një foshnjeje. Atletja polake Maria Andrejczyk, fituese medalje së argjend në Olimpiadën e Tokios në hedhjen e shtizës, shiti në ankan medaljen e saj për të financuar një operacion zemre për një foshnje 8 muajsh. Një rjetë supermarketesh në Poloni fitoi ankandin me ofertën prej 125.000 euro, duke bërë të mundur që i vogli të kryej operacionin që do t'i shpëtoj jetën. Më pas, kjo rjetë supermarketesh njoftoi se do t'ja kthente sërish medaljen sportistes polake.